Ngjarjen në Kosovë, dhëndri tenton të vrasë vjerën jashtë gjykatës, policia jep detajet. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Kosovë ku një person ka tentuar të vrasë vjerin e tij. Dhëndri ka qelluar me armë zjarri në drejtim të babait bashkëshortes, duke e plagosur këtë të fundit. I plagosuri ndodhet në spital ku po merr edhe trajtimin mjekësor. Zëdhënësi i policisë për rajonin e Prizrenit Veselgashi tha se i dyshuari është arrestuar dhe i është sekuestruar arma. Njësiti jetimeve të sektorit rajonal DRP Prizren, më datë 26, i 4/2024, ka arritur që të lokalizoj dhe të arestoj të dyshuarin OM, viti i lindjes 1993 mashkull kosovar shqiptar, hetuesit kanë arritur që të gjejnë dhe sekuestrojnë armën me të cilë dyshohet se është përdorur në këtë rast. Arestimi ti është bërë me dyshimin se të njëjtit kanë gjuajtur me armë zjarri dhe ka plagosur viktimën KQ ish vjerin e ti. Nga Dragashi, pas një mosmarrveshje rreth procesit të divorcit në mes të vajzës së tij dhe të dyshuarit. Rasti ka ndodhur jashtë objektit të gjykatës. Viktima i është afruar ndihma mjekësore në QKMF Dragash. Dhe më pas, i njëjti dërgohet në spitalin rajonal në Prizren për trajtim mjekësor.